pjeta disa her kur do të vazhdojmë, do me thonë kryeministri kërkon të që tullet me ministrat prap të diskutojnë vetë si kabinet qeveritar dhe do të mlejmërohen mua dhe do kemi një përgjigje. Unë e prap insistoj që banorët e mi kanë ngel pa uj për pije dhe kërkoj sa më shpejt të zgjidhet kjo situatë. Qofë se shkojmë me projekt, do me thonë, kërkohet projekt në këtë gjendje alarmantet ko pandemie, projekti do zgjas, duhet një zgjedhje më një hershme të problemit, shpresojmë prap që mbrenda këtine ditve do të kemi një përgjigje pozitive.